dhe fato zrache. Ta shpend sigurisht nuk e din se e pas kësa i parade, shumë prej tyre do të përfundojnë në treg dhe më pas në kryezat e natës së vitit ri, si simboli kësa i feste. Panajiri gjelave të detit në komunën Pajov të Peqinit, një tradit tashmë në të zonë, sill për çdo vit këtu edhe Lame Lekajn, një grua që të ardhurat për familjen, i siguron nga gjelat e detit. Ajo thot se të mbash dhe të rritësh këtë shpend është mjaft e vështirë, ndërsa pjesëmarrja në panajire shes si mundësi të mirë që gjelat e saj të shiten edhe në zonat të tjera të vendit. Shumë vështirë, nuk rritën kur, se do ta dikosh e he me dorë ku jenë të vegjil. Me veze, me jojnë, me loj-loj. Di gjithë, di mashtë për ndorë. Kjellet e Pekinit dolloj se hajnë në lëj. Krahat i kanë të vera. Po fitim se s'keme që merë, gjysë më ndaj e marë, se zbanë. Shumë banorë të zonës, por edhe të ardhur posaçërisht për të marrë pjesë në këtë panajir tradicional, e kanë shfrytzuar këtë aktivitet për të blerë gjelin e detit që rritet në këtë zonë dhe që njihet për shijen e veçantë të tij. Çmimi për 1 kg mish gjel deti është 800 lek dhe sipas fermerëve kjo është normale për vështirësitë me të cilat ata përballen për rritjen e tij. Nga 100.000 gjela deti që mbashtohen në qarkun e Elbasanit, 50.000 janë vetëm në rrethin e Peqinit.